mos arroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Prej disa vite është për një kriz me së qiftit shumë dashur të publiku të dhe gjënsila mërë të të shumë qarkulluan për këtë qiftit cilët vetëm disa muaj më parë vendosën të i hidhnin posh duke publikuar një foto dhe duke njoftuar fansa se Gjen ishte sërish në pritje të ëmbël. Por pas lidhje së djalit, zërat filluan sërish, Gjen Sila ndajt nga beskallaku e këte her duke se konfirmimin e dha vetë qifti në mënyri direkte. Ata vendosën të heqin njëri tjetrin nga Instagrami. Madje vet miku i tyre, koreografi Andi Mura bëri një status ku i lutej çiftit ta kalonin këtë vështirësi. Nga ana tjetër kujtojmë se Xhensila vijon me koncertet e saj ku është gjithmonë pran publikut. E këta të fundit kanë shpërthyer me koncertin e fundit të Xhensilës, ku këngëtarja shfaq vjet mjaft provokuese me veshje ku duken mbathjet e saj ose thë ndryshe me një veshje e cila jep iluzionin e mbathjeve. Ndjekësit shpresë, se Xhensila nuk është më ajo këngëtarja e thjeshtë dhe ëmbël që ishte dikur, por ajo sipas tyre është kthyer në një këngëtare vulgare me veshje dhe lëvizje të egzageruara. Mjafton të kërkoni për Xhensila Myrtezaj në TikTok për të parë koncertin e saj të fundit dhe komentet rreth saj. Mos arroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.